ragazzi, ma se voi non avete visto, hai tutta, hai tutta, ti fa testa. Faccia! Halla Ersit, kam marrë nga Tirana, të mbështesë Ersin për çdo gjë. Ky është një gjyç politik që i bot këtyre të rive që i kanë kapë me zërë kotë. Se këtu është shtetë policor, shtetë fashist. Komunistat nuk pinë gjakun e tjerëve mërla. Qa du me të thanë titër?